Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. Sfidat kundër terrorizmit dhe valla migrantëve janë pikërisht sot problemet kryesore me të cilat po përballet Europa dhe si të tilla kanë dominuar edhe në takimet e kryetarit të kuvendit Ilir Meta, i cili ka zhvilluar në Berlin me kryetarin e komisionit të çështjeve të brendshme në Bundestag. Sfidat kundër terrorizmit dhe valla migrantëve janë sot problemet kryesore me të cilat përballet Europa dhe si të tillë kanë dominuar edhe takimet që kryetari i kuvendit Ilir Meta ka zhvilluar në Berlin. Kryetari i Komisionit të Çështjeve të Brendshme në Bundestag, zoti Asngar Heveling, gjatë takimit me Metën ka vlerësuar kontributin e Shqipërisë në luftën kundër terrorizmit, duke theksuar se në raport me krizën e refugjatëve duhet një bashkëpunim më i fortë mes Bashkimit Evropian, ndërkohë që kreu i kuvendit e ka njohur me masat për kufizimin e fenomenit të azil kërkuesve. Kryetari i Komisionit është shprehur: "Ka patur kënaqësinë që sot të shkëmbej me kryetarin e kuvendit mjaft mendime mbi çështjet që i takojnë të dy vendeve tona, si për shembull azil kërkuesi dhe çështja e emigracionit, tematika ku bashkë jemi angazhuar intensivisht. Gjermania prej disa javësh ka marrë disa vendime të përbashkëta për t'i ofruar vendit tuaj një perspektivë bashkëpunimi në të ardhmen." Ilir Meta është shprehur: "Ishte kënaqësi të diskutoni me kryetarin e Komitetit për çështjet e brendshme në Bundestag, lidhur me përballimin dhe disa prej sfidave më të vështira, sikurse është përballimi i krizës së emigrantëve, të refugjatëve, ashtu sikurse kemi dhe çështje të tjera mjaft të mprehta për Europën dhe për Shqipërinë, sikurse është lufta kundër terrorizmit. Njëkohësisht kemi diskutuar për bashkëpunimin e vazhdueshëm në luftën kundër krimit të organizuar dhe për të gjitha çështjet e tjera të brendshme, që janë edhe një prioritet mjaft i rëndësishëm për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkëpunim Evropian." Meta ka diskutuar edhe rreth angazhimit të Shqipërisë për reformën në drejtësi, duke theksuar se reforma në drejtësi do të ndihmojë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.